Një zjarr I përmasave të mëdha ka rënë në afërsitë të fshatit Xhuxh në Mirdit. Nga flakët janë ndjekur rreth 200 hektar pishe e shkure. Zjarri po përhapet me shpejtësi pasi po favorizohet edhe nga era e fortë. Forcat zjarrfikse kanë të pamundur ndërhyrjen për shkak të terrenit të thyer dhe mungesës së rrugëve. Ato janë stacionuar pranë qafës së komit ndërsa kanë bërë të mundur evakuimin e banorëve të fshatrave përreth. Edhe ndërhyrja nga ajri për shuarjen e flakëve ka qenë e pamundur.